Në qytetin e Korçës u zhvillua një takim jubilar në kuadër të 70 vjetorit të çlirimit të vendit nga pushtuesit e huaj. Asistonin në këtë takim kryetari i bashkisë Korçë Sotir Aqfilo, prefekti Konomi, përfaqësues të organizatës së veteranëve, familjar dëshmorësh e tjerë. Takimi evokoi luftën lavdishme të popullit shqiptar për çlirimin kombëtar, veçanërisht çlirimin e qytetit Korçës. Në fund, emocioni vijoi me një koncert krenarie në kuadër të kësaj feste kombëtare. Për mua është nder dhe kënaqësi e veçantë që të ndaj sot me ju gëzimin e një feste të madhe, çlirimin Tadeut që këtë vit kremton 70 vjetorin e tij. Për kombjet të tjera që kam jetuar të lirë, 70 vjet me liri mund të jenë shumë pak. Po për shqiptarët që kanë vuajtur pushtime të gjata dhe kanë ndërtuar gjatë sakrifica për lirinë e tyre, 70 vjet liri do të thotë shumë. Ja pse çdo fund vendori në Shqipëri vjen me emocione veçantë të festave tona kombëtare. Të data e që simbolizojnë përpjekjet dhe arritjet e shqiptarëve në luftën e tyre për liri dhe flamur. Për kombin tonë, 28 dhe 29 nëndori janë dy data historike. Ditë të cilat ndalemi për të kujtuar historinë dhe për të nderuar ata që e bën atë. Koa nuk jasbek vlerat historisë, për kundrazi e lartëson atë dhe përcjell mesazhet fuqishme dhe domethënëse për brezat. Në këtë nëndor në pushen 102 vjetë nga akti historiki i shpalljes pavarësisë, dhe 70 vjetë nga dita çlirimit të Tadeut. Dhe ne përulemi me po të njëjtin nderim për para këtyre dy ngjarjeve historike dhe protagonistëve të tyre.